Kuku, më vdiq djali vetëm, thirrja plot dhimbje e Tinka Kurtit. Ditën e djeshme, aktoria e madhe Tinka Kurti ka humbur djalin e saj të vetëm. Për shkak të një aresti kardiak, Zef Kurti humbi jetën duke lënë pas dhimbje të pamas tek familja dhe miqtë e tij. Akademiku për Parim Kabo tregon dhe telefonatën e fundit me të ëmën disa orë përpara se të ndronte jetë. Postimi Kabos. Është e vërtet, biri vetëm i artistes së madhe Tinka Kurti ka ndruar jetë në Kanada në kushte natyrore. Pas një telefonate që kishte bërë me të ëmën Tinkën, disa orë më pas, duke larguar borën. Unë bisedova me Tinkën, ishte për mua shumë e vështirë, por edhe për të. Mezi pristet u thonte drejt Kanadas. Ministria e Punëve të Jashtme ka treguar kujdes të menjëhershëm për udhtimin drejt Kanadas. Biseda me të ishte shumë e dhimbshme, kur dëgjova për jetimin e një nëne që lëshoi piskamën e thellë. Më ka vdek djali, Kuku. Tinka e shtrenjtë, kjo humbje është krejt e pamerituar, por jemi të pafuqishëm. Ajo zemër djali që në dhjetor të 2017-ës online i thoshte në 85 vjetorin e lindjes gjatë një aktiviteti të zhvilluar në Shkodër, nana ime të dua shumë, tani nuk rreh më, pushoi. Fatalitet. Ngushëllimi për një nën që humbet të birin base është i pamjaftueshëm, por diçka ka në të. Ne jemi pranë nënës Tinka Kurti, mbau fisnike, Zoti qoftë me ty dhe familjen tuaj. Amin.